Prokuroria e përgjithshme ka përfunduar hetimet dhe ka ngritur 4 akuza për shtetasin Mark Froku, me funksion deputet i Kuvendit të Shqipërisë, i cili aktualisht gjendet në masën e sigurisë arrest me burg, caktuar nga gjykata e lartë. Në bazë të hetimit të nisur në mars të këtij viti, prokuroria e përgjithshme akuzon deputetin Mark Froku për vrasje me paramendim të kryer në bashkëpunim, refuzim për deklarimin e pasurisë, pastrim të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale edhe ndërtim të paligjshëm. Akuza e vrasjes i atribuohet të pandehurit Mark Froku për ngjarjen e ndodhur në vitin 1999 në Belgjik, ku Froku dhe 3 bashkëpunëtorët e tij sipas prokurorisë kanë vrarë shtetasin shqiptar Aleksander Kurti për shkak të përplasjeve në aktivitetin e paligjshëm të shfrytëzimit të prostitucionit. Po ashtu, prokuroria ka hetuar për kallëzimin penal të inspektoratit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive dhe konfliktit të interesave, në përfundim të të cilit akuzon shtetasin Mark Froku se nuk justifikon me burime të ligjshme pasurinë e tij në vlerë mbi 2 milion dollar. Kurse akuza e ndërtimit të paligjshëm e ngritur nga prokuroria ka të bëjë me një shtesë anësore në një ndërtim ekzistues 4 katësh pranë bllokut të ambasadave në rrugën e Durrësit në Tiranë. Nga hetimi për këtë çështje i nisur në prill të këtij viti ka rezultuar se kjo shtesë anësore një katëshe nuk ka qenë ndërtuar në kohën e blerjes së këtij objekti, por është ndërtuar pas blerjes së tij nga shtetasi Mark Froku. Ky i fundit ka aplikuar për legalizimin e këtij ndërtimi pa leje në zyrat e Aluiznit në Tiranë në datën 24 nëntor 2014.